Shikoj të ndëruar të emisionin zgjohme ne, sot periudot paraqesin përballë ekranit televiziv një intervistë të mrekullueshme me njërë ndër atletet më të mira të Maqedonisë. E kush mund të jetë pos shqiptarës tonë cila mori pjesë dhe arriti të mbajë gjatë viteve radhasi emrin e saj atletja më e mirë? E ajo është Drita Islami. Përshëndetje Drita dhe mirë se erdhe. Përshëndetje Semra, faleminderit për ftesën dhe mirë se gjeta. Faleminderit edhe nga ana jote që pranove të ishit pjesë e emisionit tonë zgjohme me ne. Drita, fillimisht na tregon sa ishte e vështirë dhe si arrite që ta mbash gjatë 6 vite radhasi emrin tënd atletja më e mirë e Republikën e Maqedonisë. Unë Semra kam fillu të merrem atletik para 8 viteve, ndërsa, do më thonë, si çdo fillim që është i vështirë edhe për mu ka qenë e vështirë që 2 vitet e para të dominoj mirë, po pastaj kur, si të them, kur ja mora dorën dhe u zgjodha për herë të parë në vitin 2010 atletja e vitit, më pas dhe nuk e lëshova këtë titull, do më thonë, çdo vit shko... kisha përmirësime në rezultatet e mia dhe çdo vit isha edhe përsëri atlet e vitit me, do të thonë, me pika edhe më dominuese. Kështu që normalisht që ka qenë e vështirë për mua, mirë po mund të them që fillimi ka qenë më i vështirë. Pastaj kam hyrë më shumë në atletik, kam pas më shumë djeni për atletik, si dhe kam qenë, si them, kam qenë më e vetëdijshme se çfarë më pret në të ardhmen. Kështu që si fëmijë mund të them që ka qenë më vështirë. Pastaj, do të thonë, edhe mosha e bën të vetën, kam qenë pak më e pjekur, kështu që nuk kam pasur aq shumë vështirësi përpos, do të thonë, punës që duhet, pasi që pa punë nuk ka asgjë. Normalisht që më është dashur të punoj sa më shumë që ta mbaj këtë titull. Por, na trego ku more pjesë gjatë këtyre 6 viteve radhasi që e mbajte emrin si atletja më e mirë në Maqedoni. Na trego ku more pjesë, në cilët gara, në cilët vende, ke vizituar dhe shumë vende të ndryshme, na përshkruaj pak edhe këtë pjesë. Po, kuptohet që me sport njerëzit sa më shumë ecin dhe vizitojnë vende nga më të ndryshmet, edhe unë një kam marrë pjesë, domethënë, duke filluar nga garat më të vogla, siç janë garat nacionale, domethënë këtu në vend të Maqedonisë, pastaj në garat ballkanike, janë mbajtur në vende të ndryshme në Bullgari, në Turqi, Rumani, Greqi e kështu me radh, pastaj garat europiane ku kam marrë pjesë në Gruzi, kam marrë pjesë në Maltë, në shumë vende të tjera, tani për momentin nuk po më kujtohet, gjithashtu edhe kampionati botëror që ka qenë në Ukrainë dhe në Amerikë në vitin 2014, pastaj gara tjera, ka pasur edhe lojrat europiane që u mbajtën në Baku, do të thonë 2015-ën, si dhe në fund pjesëmarrja ime, do të thonë, më e madhe dhe kulminante ka qenë pjesëmarrja ime në lojrat olimpike në Rio në vitin 2016. Drita, e përmend edhe vetë Rion se edhe pyetja ime padyshim që e radhës do të kishte me qenë me Rion, po masi që e përmend edhe unë, po e parashtroj këtë pyetje. Si arritet që të bëhet përzgjedhja, që të përzgjidhesh ti vetëm jashtë shqiptare në që të marrësh pjesë në Rio? Na trego pak emocionin dhe pak procedurën e përzgjedhjes. Më kanë thënë në çdo intervistë, kur të përmendë të Rio, gjithë ndalen të Rio, njëjtë edhe ju ashtu. Do me thonë, periuda 2016, viti 2016 ka qenë më i vështiri dhe, si të them, më me stres për mua. Përzgjedhja ka qenë, do me thonë, vit olimpik, edhe ka filluar që nga janari vitit 2016. Edhe fillimisht, Federata Atletikës ka paraqitur 3 femra dhe 3 meshkuj, do me thonë, si kandidat më serios për pjesëmarrje në Rio, dhe do me thonë, ne tre femrat kem qenë gjithnjë në luftë me zvete, se cila do të arrinë më shumë pikë deri në muajin qershor, kur edhe bëhesht e paraqitja, kështu që kam pasur 4-5 gara deri në atë kohë, do të thonë deri në qershor, edhe normalisht që dominova me pikë, edhe në garën e fundit kur edhe vendosa rekordin shtetëror, do të thonë atëherë edhe e sigurova pjesëmarrjen time në Rio, edhe pastaj pasi u ktheva në Maqedoni, mbas një dy javë kam marrë pjesë edhe në kampionatin europian në Amsterdam, ku dhe e mora, dhe më thënë, lajmin zyrtar oficial, dhe më thënë, nga Komiteti Olimpik, që isha e paraqitur. Ka qenë, isha në stërvitja të ditë dhe
me të vërtet ka qenë një ndjenjë shumë e mirë për mua, pasi që ishte edhe... Për të risa për e kujton atë moment, për emocionu është e masë, me të vërtet. Me të vërtet ka qenë një gëzim i shumë i madhë për mua, pasi që ka qenë edhe festa e Bajramit atë ditë, edhe isha në stërvitje. Normalisht në stërvitje nuk e kontrolloj asë njerë telefonin, pasi që koncentrojmë stërvitje, mirë po atë ditë nuk e di diçka nga mbrenda më hante dhe... Sigur e ke ndje. Po, me të vërtet e ndjesha që do të marrë një lajmë shumë të mirë, edhe e mora telefonin edhe... Kure pashë se në Facebook më këshin etiketuar, dhe më thënë, faqja zyrtare e Komitetit Olimpik, më këshin etiketuar emrin, dhe më thënë që jam paraqit edhe une, dhe më thënë, jam një ndër kandidatet, jam një ndër përfaqësueset e Maqedonisë në Rio, edhe me të vërtet atë stërvitje nuk di edhe qka këm ushtru, sepse me të vërtet kam qenë shumë e gëzuar, edhe kam qenë normalisht emocionuar, edhe nuk më besoheshte që ndodhi, dhe më thënë, ajo që e prisja një kohë gjatë, dhe më thënë, që nga fillimi atletik, dhe më thënë, fillimet e mija në atletik, e kam ndru pjesë marrjen time në lojra olimpike, dhe me të vërtet, ishte një ndjenjë e papërshkrueshme kur ëndra të bëhet realitet. Drita me qenë se në Rio ishe vetëm jashtë shqiptare, a ke hasur ndonjë problem aty, apo si janë përkujdesur për ty? Po, me të vërtet kam qenë e vetëmja shqiptare, dhe me të thënë edhe atlete e vetëmja, edhe dhe me të thënë përgjithsi ekspedita e Maqedonisë nuk ka pasur asë një shqiptar tjetër, kam qenë vetëm unë, mirë po tre javë sa kam qenë atje, gjithçka ka qenë perfekte, kam kalu shumë mirë edhe me Maqedonasit, edhe dhe me të thënë unë edhe stërvitëm në klub të Maqedonve, kështu që nuk kam pasur asë një problem edhe atje. Mirë po, këtë sezon, qka presim nga Drita, do të marrësh pjesë në ndonjë garë tjetër? Kjo sezon për mua mendoj që do tjetë edhe më i sukseshëm, pasi që do të marrë pjesë në kampionatin botëror që do të mbajtë në Londër, gjithashtu edhe në kampionatin europian për moshat ndër 23 vjeqare që do të mbajtë në Polonisi dhe për dëmësën kampionatin europian në Maltë, ku dhe presë rezultate shumë të mira. Që do të të pritet e tua për këtë sezon janë të mira? Po, kuptohet, veçanërisht në kampionatin europian në Maltë që do të bëhet, ku, dëmë thënë, duke analizuar rezultatet e viteve të kaluara, dëmë thënë, kam shansë që të plasohem me një, dëmë thënë, të stolisem edhe unë me medal me një ndër e vendet e para. Drita, ti një kostisht edhe po studion, në trego pak, qka studion dhe a është në gjashme profesionin tënd të sportit, studimi apo është në një dek tjetër? Jo, unë nuk kam vendosur që mështë, dhe më thënë, mështë shkoj njëtën drejtim edhe vendosa që të marrë, dhe më thënë, studimet, të vazhdoj studimet e ekonomisë. Nuk ka të bëja as pak me sportin tim, mirë po, për sëri, dhe më thënë, mendoj që duhet të keshë dy drejtimet ndryshme në jetë, edhe nëse, dhe më thënë, nuk shkojnë njëra provon të tjetra, mirë po, jo që nuk më shkojnë mu, mirë po, kam dashur që të bëj pak ndryshim njëtë, dhe më thënë, mësë mirën vetëm e sport, mirë po, nuk dhe më thënë që nuk do e vazhdojnë ndër njëherë fakultetin e sportit, dhe më thënë, e kam synim që, dhe më thënë, pak të largohem, të kem më pak obligime dhe pse jo të vazhdoj edhe një fakultet tjetër. Mirë po, si arin ti mbash të dyjat në një të nko, stërvitjet kur i ke, sa herë në javë dhe sa të zgjasin stërvitjet? Tani, dhe më thënë, momentalisht stërvitem nga dyherë në ditë dhe stërvitem, dhe më thënë, gjdo ditë, përveç të djeles që e kam pushim, stërvitjet zgjasin 2 orë dhe në 3 orë dhe me të vërtet janë shumë të lodhshme. Mirë po, se cili njëri, kur donë të arin diqka, arin që të menagjon të gjitha dhe t'ja del në vanë, po kështu që edhe unë njëtë edhe pse du sportin, edhe edhe dëmë thënë edukimin, edhe kështu që kam po gjej ko për të dyat, edhe pse shumë po lodhe mirë, po për sëri nuk jam një person që heq dorë lejtë, kështu që gjithmonë, dëmë thënë, zgjedh atë më të vështiren dhe me të vërtet, kur ja dalë në banë në fund, dijem edhe shumë e lumtur, pasi që në fillim duket e pa mundur, mirë po në fund realizohet.
Që të thejë nuk e një person që nuk e gjdo rrlet, atë e vërdetuam edhe neve me qenë se ëndra jute ka qenë të jesh pjesë në garat olimpike dhe ti realizove ëndrën të në. Po, prejnë, dhe më thënë, fëmiria ime, kur kam fillu më atletik, kam pas ëndër të marrë pjesë në lojra olimpike dhe pas 7 viteve mu bëhë ëndra realitet. Është një periud shumë e gjatë, mirë po, ja ka vlejtë. Por tash, cila është ëndra jote që dëshiron të bëhet realitet në të ardhme? Ëndra ime është kuptohet kampion e Evropës, ose nën kampionë nuk ka rëndësi, dhe më thënë, vendi 2 apo i 3 për mua do tjetë sikur i pare. Kështë që me zi po presë që të marrë pjesë në kampionatin e Europian e Maltë dhe të shënoj një rezultat të mirë. Atër, drita neve nuk në jetë asë gjë tjetër për tërtuar, vetëse për që të urojmë suksese dhe të arishe dhe ëndrën tjetër të bësh realitet në jetën tënde, por një kostisht edhe studimet i vazhdosh ashtu si i ke planifikuar edhe ti, të urojmë suksese të më të tjeshme dhe shumë të mëdhaja, sepse je vetëm jashtë shqiptare dhe je krenarje e gjithë shqiptarisa në mbanë botës. Falemderit shumë Semra për ftesën, ishte kënaqësi të jem pjesë e emisionit tënd, ishte një intervistë shumë e këndshme, gjithashtu edhe ty të uroj suksese si në punë, domethënë karrierën e re që ke filluar, gjithashtu edhe në studime. Falemderit edhe juve për urimet që mi thatë mua. Jutë në drita, është në cia jona, falemderit edhe njëherë.